Me datën 10 qershor duke filluar nga ora 11:00 Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Fundacioni Ibrahim do të mbajnë konferencë ndërkombëtare Rugova dhe Perëndimi në shënim të 25 vjetorit të lirisë së Kosovës. E sipas LDK-s, kjo konferencë do të ndërrohet me pjesëmarrjen e forcave kryesore nga vendi, rajoni e bota, të ndarë në dy panele, ku në panelin e parë do të jetë Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë. Ndërkohë, në këtë konferencë nuk është ftuar asnjë nga krerët institucional të Kosovës, qoftë presidentja Vjosa Osmani apo kryeministri Albin Kurti. Ftesa që LDK-ja i ka bërë Ramës po shihet në habin nga analistët dhe njohës të politikës, kur dihet shumë mirë çësia që ky i fundit ka ndjekur ndaj Rugovës, kur pra asnjë moment nuk e ka çmuar dhe nderuar kontributin historik të presidentit Rugova. Profesori dhe tutori i marrëdhënieve ndërkombëtare Enver Bytyçi thotë se ftesa ndaj Ramës është për të sfiduar dhe presidentin Vjosa Osmani, si dhe kryeministrin Albin Kurti. Ftesa për Edi Ramën është gjithashtu sfidë për Albin Kurtin, por kjo sfidë është azhdënuar dhe me protektorët e kryeministit të Shqipërisë dhe shefit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të dy këta kanë si padronësorës. Dhe është ky i fundit që ka pajtuar një kryeministin në detyrë, mik i presidentit serb Vučić dhe kundërshtar i ashpër i kryeministit të Kosovës Kurti, Selumir Abdixhiku, e ka ftuar Edi Ramën për ta sfiduar kryeministin Kurti dhe presidentin Osmani, të cilët me sa duket e kanë lënë menjan atë. Kjo nuk do as mend, as kalem. Kjo praktikë është e preferuar për Zotin Rama. Rugova do ta kishte shpallur në ngrata.